Okej, okay, sa është i rëndësishëm aspekte si çek në humbjen e peshës, shum. Po gjithashtu edhe në shtimin e peshës, të kuptohem, na gjithmonë i kushtojmë rëndësi humbjes peshës, po për shembull ne kisha pas qef, ndoshta mi pas një 5-6 kg më shumë. Sa është e rëndësishme me çysh do të më punonë me veten, që më bind veten me himen në plan program. Ona vele kisha thonë që është gjithçka. Gjithçka është te aspekti psiqik, sepse çto tash te hyn ai problemi që mund pengon shumë shpesh kur njerëzit i gjykojnë njerëzit që janë mbi pesh ose që janë nën pesh, sepse është shumë lehtë me gjyku dikën, po është shumë vështirë me e ditë që është tepër e që të ndërlikohet humbja peshës. Nuk ndërlikohet te fakti se çka duhet me hunger edhe çka duhet me bë. Ndërlikohet te çysh më shkuën gjem, çysh më u përmbajt. Pikërisht. Ndërlikimi i humbjes së peshës shkak vjen deri te kur shkaktohet kur jena të folte për psiqik dhe për gjendjen mendore dhe emocionale dhe shpirtërore të dikujt. Për shembull, kur njerëzit janë shumë në stres, që aty ndohen dy grupet njerëzve, dikush ka nevojë me hunger ma shumë, dikush nuk han heq, mandej dikush për shembull që dashurohet nuk han heq, dikush han shumë. Varet nuk e ndresh. Ti çka po vizlan. Po vizlan, ti çka. Okej. E kështu që... Varet dhe qështë dashëror, se më në shëta më plëcu. Po, dhe që ato po thëmë varet prej... Po, ajo plëcimi më ndej vjen kur prishë ti çka. Më ndej pi stresit rëndjët ditën. Qa të po Po, kështu që faktori psiqik është tepër i rëndësishëm sepse gjithashtu edhe hormonal te gratë posaçërisht, sepse kur e kanë atë kohën rreth ciklit për shembull, fluktuimet e hormonit të estrogenit, progesteronit, nëse kanë sindromin e ovarjeve policistike e tjera e tjera, e vështirëson rrugën drejt humbjes së peshës, sepse edhe i hupin shpresën, sepse rrugtimi është shumë më i vështirë. Po. Por nuk është e pamundur.